Prej mbrëmjes së të premtes si shulli Sazanit është në flak, si përfaqe të mëdha me pisha shekullore dhe bimësi janë shkrumbuar. Asnjë gazetar nuk lejohet t'i afrohet ishullit ndërsa Report TV ka rritur të siguroj pamje të aksionit të forcave të ushtrisë dhe punonjës të zonave të mbrojtura, të cilat përpiqen të shuajnë flakët me mjete rrethanore. Në një njoftim për mediat, Ministria e Mbrojtjes bëri të ditur se efektivët e forcave të armatosura kanë mundur të neutralizojnë rreth 14 vatra zjarri në ishull. Rreth 100 trupa të tjerë të forcave të armatosura po dërgohen në teren ndërsa janë vënë në dispozicion edhe tre anije të forcës detare. Trupat, thot Ministria e Mbrojtjes, vazhdojnë operacionin e izolimit të plotë të flakëve dhe krijimit të brezit të shpëllëzimit me mjete shtesë nga komanda mbështetëse. Por përse ushtria nuk përdor helikopterët për shuarjen e flakëve? Report TV mëson se dy helikoptere ushtarak Cougar, të cilët kanë edhe kova për shuarjen e zjarreve, janë çuar për mirëmbajtje jashtë vendit në Poloni. Burimet thanë se procesi i servisit kërkon kohë, pasi ndër të tjera janë edhe procedura të gjata tenderimi nga NATO. Ndërkohë burime nga Ministria e Mbrojtjes thanë se një helikopter i tretë Cougar, gjithashtu me kapacitet për të ndërhyrë në emergjencat nga zjarret, ndodhet në Shqipëri, por edhe ai është në procesin e mirëmbajtjes. Megjithatë, sipas burimeve nga Ministria e Mbrojtjes, edhe nëse do të ishte në gjendje pune, helikopteri nuk do të nxirrej në operacion, pasi ishulli i Sazanit nuk është i banuar dhe nuk ka rrezik në njerëz. Sipas këtyre burimeve, zjarri mund të vihet nën kontroll edhe me mjetet që aktualisht janë në terren. Duke shpërndar pamjet nga ajri dhe statusin e ministrit të mbrojtjes Niko Peleshi, që thotë se teknika më efikase për shuarjen e zjarrit është krijimi i brezave të shpëllzuar rreth vatrës, kryeministri Edi Rama jep një reagim më të ashpër për kritikët ndaj reagimit të autoriteteve. Sa për ata që nuk kanë sy të shohin çfarë ndodh njëkohësisht, sot që flasim me rrotull Athinës apo çfarë ndodh kudo tjetër në kushtet e zjarreve nga Turqia e deri në Spanjë, po hidhen përpjet duke kërkuar helikoptera me kova ujë biblike me shkopinj magjik. Nuk kemi asgjë për të thënë. Janë të njëjtët shipo që në tërë historinë e këtij vendi kanë bërë fikse të njëjtën gjë. Lafe, lafe, lafe. Ndërkohë sa i përket predhave të pashpërthyera që ndodhen në ish-bazën ushtarake të Sazanit, për të cilat burimet thanë se janë dëgjuar edhe disa shpërthime, Report TV mëson se bëhet fjalë për predha të mbetura aty, rreth 10% nga stërvitjet me artileri të rënd të kryera 10 vite më parë.